Vetëm 9 muaj mund të shiojnë praninë e nënës së tyre. Atëherë kur foshnja gjendet në barkun e nënës, mund të ndjejnë ngrocinë e saj. Por për fatin e tyre të keq, disa prindërës gjedhin që këta fëmi t'i lënë në mshirën e askuj duke i braktisur që në momentin e lindjes. Për qafimin e par pas braktisis së prindërve këtyre foshnjav, u a jep motra Lushi Jusufi, krye infermierë në repartin e fëmijeve të braktisur. Ajo për ekspres ka shpjeguar me shumë dhemshuri për trajtimin e këtyre foshnjave në këtë repart. Ndjenja është shumë e mirë me dhanë ndihmë këtyre fëmijëve, posaçërisht që janë të braktisur për njerëzve më të ngushtë, për prindve të vetë. Është diçka e papërshkrueshme qysh farë ndjenja është me u ndihmu këtyre fëmijëve. Krye infermeria Lushi Jusufi tregon se për momentin përkujdeset për 5 fëmijë, të cilët janë lënë jetim nga prindërit e tyre. Të gjithë për momentin janë në gjendje të mirë, ka disa me probleme shëndetësore, po jo të mëdha, tash mirë janë kryesisht. Ajo tregon se kushtet për trajtimin e këtyre fëmijëve nuk janë të mira. Për pos mungesës së hapsirave, ky repart ballafaqohet edhe me mungesën e veshmbathjeve, si dhe infermjarëve të cilët do të merreshin vetëm me trajtimin e këtyre foshnjave. Pampersat për banatorës qendrore, ndërsa qumshti prej drejtorisë qendrore, sigurohet, tesha zakonisht kanë pru shoqata deri tash, tash bin, po mënoj stafi, mjek, motra, krejt kush ka pas fëmi, ju bin tesha, binë edhe dikush në rast festave kur janë. Kemi nevoj ma shumë për motra, për staf, për kujdesjen e këtyne. Në qenë se këta kërkojnë kujdes për 24 orë, normal, gjithëherë, diri sa e në këto se s'ka, nanën se ka, kërkojnë jo. E ndërkohë në 10 muaj të parë të këtij viti në klinikën e neonatologjisë janë braktisur 11 foshnje. Drejtori kësaj klinike, Gjevdet Gojnovci, ka shpjeguar për ekspres rreth trajtimit të tyre në klinikën që ai drejton. 11 foshnje që janë braktisur nga të dy prind, në gjithsejt kemi 28 foshnje, 17 për tyre, edhe pse kanë qenë probleme sociale që ne kemi kanë qëndru në klinikën e neonatologjisë gjithësisht në repartin për raste sociale, 17 për tyre i kanë marë prindë dhe përkujdesin për ta. A i shpjegon se foshnjat e braktisura në neonatologji mund të qëndrojnë aty deri në 28 dit pas lindjes, por si pas ti ka raste më specifike, ku foshnjat janë mendonje sëmundje dhe ato deri në shërimin e plot trajtojnë në neonatologji. To posa në lajmërojmë varsish për rasteve atësa lindin në klinikin, shtazënave që lindin në klinikin obstetrike ginekologike, apo niku në teren që lajmërojt policia dhe përmes punëtorit sociali si edhe klinikin e neonatologjis. Ne që ose lind në klinikin obstetrike ginekologike, në fillim ishë 24 orë i trajtojmë në kujdesin intenziv për monitorim, tërsa pas 24 orëve, i ndërgohën në repartin e rasteve sociale dhe pranime nga jashtë, ku qëndrojnë dhe 28 ditë. Vetëm 3 raste kemi që në sjenë nga ambientit e jashtë, më ndërsa të gjitha kanë lindë në klinikën obstetrike ginekologjike. Me gjithë këtë, Gojnovci thekson nevojën për shtimin e numrit të infermjerëve të rinë në neonatologji. Ne kemi mungesë të infermjerëve në klinikën e neonatologjisë, dhe përcaktimi i një infermjerë vetëm për këto raste, do të lenë munges për pun tjera, po me gjithat ne kemi kujdes të veçanë për këto foshnje, pra ndaj thash që ka për kujdesin 24 orë. E krye infermeria Nushe Jusufi shpjegon për momentin në ndarjes me këto foshnja. Na ndjejmë gjithmonë dhimshuri për këta fëmi. Edhe kur shkojnë, edhe kur i lojnë nanat, edhe krejse, na jemë të familiarizume me këta fëmi. Të familiarizume jonë stafi, mjekët, motrat, krejt jonë me të. Kjo e fundit jep një mesaj për nëna të reja që mos t'i braktisim fëmijet të tyre. Kush ka mundësimi ju ndihmu këtyne fëmijve, këta kanë gjithmonë nevoj për ndihmë, posa që resht qendrat me punu ma shumë me nana, mu kujdes, me bonaj bashkim familjar me nanën, naj këshill për këto nana të reja që mos me arderit e braktisje e fëmijot, qëtojnë këshillat tonë. T'japësh mesazh
në këto raste është shumë emocionuese dhe të shofër se si rritën foshnit pa prindë është shumë emocionuese. Mirë po, ne i lusim gjitha ta prindë, që zgjedhim problemet e tyre, qëfar do të qofshin ato dhe në klinikin e neonatologjisë të ketë sa më pak foshnit praktisur. Ndërkohë gjatë gjithë vitit të kaluar, 21 foshnjë janë braktisur nga prindërit. Ndër shkaqet kryesore që këto nëna të reja braktisin fëmijët, janë kushtet sociale dhe ekonomike, por edhe mos pajtimi mes çiftit dhe familjes së vajzave për t'i mbajtur këta fëmijë.